pastru ekstrem. Unë as pak, unë sa kam fillu. Jetë më nervoz, pa lidhja. As sa kam fillu, o Benit, këshër tash. Qka, o Benit, hajde. Jo, po menoni që... Nuk je... Qka? Nuk e më kap dje për tonin, shtene një në kry këtë Me Jonën? Po. Ajo ke kulme po. që e bane, njëjtë injorimet edhe Hygit i ka ra dje në sy, fola me Hygin sot, edhe tha, Eliona e kum vrejt që ka shumë ftyra. Hygi, që e don edhe, nuk, unë nuk e du, po unë kom respekt për ato, për këtë juve këto. Pa më parasysh, ako me pas debate, as ko me folë, mu prapë se prapë ju respektoj. Okej, që ta sharoj unë shpejt, që menoj unë? Që ta, ti e Alba me ta jeni kapë në fillim ditë të para, okej. Ma që jeni kapë, unë në prime, normal, unë e kam thonë mendimin tem, edhe ka shku në favor të saj, po thjesht të puna e jastikut. Apo jo? Po. Po. Se unë edhe kur e keni pas punën e profumit e kështu, ti e din që ju kam pas thënë mos e bani se dalin gjana pa lidhje të sene, a kupton? Ata kam pas thënë për të mirë, a kupton? Po. Edhe kur kam folë me ty që kena nej dhe në gjithçka, unë të kam thënë për të mirë. E di. Masanej, prej një të mirë së rridhin në të mira tjera, prej ka ona jeme, normal. Po, unë për të mirë të kam thënë. Po. Edhe aty... Mu më keshët, kur të shoh, kështu që mos, Okej, s'ka lidhje. mos i keq kupto. Që sa duron dhe qeshi Okej. gjithmonë, am ke bërë Okej. herë trishtuar, kur? Po da. S'ka shans. E ajo, normalisht, asaj ju është bon shumë qefi që i kam mbrojt, në atë aspekt, sepse ka thonë, okej, këtë djalë ka full drejtën. E nështë aty ajo ka fillu me pas pak qef për mu. Ta e quajmë qef që se s'po du me shti siklet kërkan. Okej. Ajo tash ka fillu me pas qef mu, po unë në të njëjtën kohë ka pas raport shoqënor edhe me ty. Se na jena, seriozisht jena kënaqur të lujt. Po. Sa është diçka na i nam, a kupton? Normal. Besoj që është shumë normale kur jeton në një shtëpi me normal. një njeri. Edhe unë e besoj që i natet, përveç rastit të parë, domethënë që keni filluar ti Alba kundër me ta. Ajo u harru se për derisa jena sqaru me Elionën 100 herë. Atë nëse ajo është u ajo pjesa, harru. jo, okay, është harru. Unë për veti, unë s'kum pas sen. Po njëjtë edhe ajo. Okej. Do me thonë ma ka pranu, më ka pa tu kajt, u ardhë, Keni kena edhe fol fol, të ka edin, po. kena fol, kena kesh, kena Po. këcy. E unë çka kam thonë? që Miri tash? kena pas, mirë mas asaj Po. debati. E problemi kur ka lind, problemi thash, asaj është bë qefi që unë e kam mbrojt, me ty gjithsesi se kam nejt, masanej, dit pas dite, unë e kam nejt me ty, po edhe me ta normal se tash unë nuk mundem sepse jam shok me një me hjek shoqërinë e tjetra, sa kupton. Edhe ajo, do të thonë atëherë unë e kam siç ka dalë atë në klip që kam fol për reagimet, për shikimet që keni pas. Mos më kështu ashtu se s'kam vënë të të them çka keq. San. Unë e thjesht i kam pa ato. Ama thjesht po më pengon që ju po doni me spostu, ju po doni, po kalon mesazhi dhe me këtë vëmendja e Toni, që Toni në këtë rast, ai nuk ka faj, ai ka pëlqim për ty, ai don me kenë me ty, nuk e di aja ka shpreh pëlqim për Elionën ajo, vetëm Eliona kur asnjëherë s'ka shpreh pëlqim për ta. Do thonë, mos spostohet vëmendja dikun në vend Zemra gabu. jeme. Prit pak. Ajo Unë e di provokimin nuk që ka bërë dje. fol. Po unë e di provokimin që ka bërë dje. Ajo, unë jam në rregull aty, unë e kuptoj. Ama ajo pëlqim për ta s'ka e as Toni për atë. Kështu që mos e spostoni vëmendjen te aty, po këshyr pse ka mbri pikë ajo me ta bë provokimin për këtë pjesë. Që nuk është Toni. Kaq. Ju keni natë njëra me tjetrën. E keni, nuk, sa do që mundoheni mos me e shpreh, e keni. Nuk e toleroni njëra tjetrën, nuk keni me kenë kur shoqe as mrena as jashtë. That's a fact. Normal, normal. Po, pra, me po. kërkon këto, gati. Po mu po. Unë kur dalë e di që Sëmta nuk na lidh jeta, nuk na lidhim shumë sana. Kështu që jo veç me Elionën, kam shumë persona. Me Toni, a ke me kenë bashkë? Jashtë? Nuk i dihet sa jena mrena, nuk i dihet dinamikave. Po, a? Po, Okej, a ja ke thonë Toni të në gjonat të cilat sana? Bisedat Cilat që ke pas me biseda? mu? Po qka? Se ai tha dje që as nuk e ka ditë që... që as nuk e ka ditë që ti ke pëlqim për mu. Tash Bia ka plan me Elionën. Plan? Po. Po s'ki nevojë me fol. Ju s'po flasë, ato është punë e tëne. Do të thonë, këto janë gjëra që do t'i zgjidhni ju, edhe unë s'përfshihem, ti thënë, E di. unë s'jam molla sherët, as kam bërë kur gjë, as jam krejt jashtë kësaj pjese unë. Ti sa dush e lun jashtë, mos u bëj keq, se mos. Unë jam gjithmonë mrena. Se në prime, po më ndron fytyrë. Po mos se në prime, ta qas fytyrën. Pse fytyrë? Unë s'kam ndru kur gjë. Qa? Unë gjithmonë unë luj, Dhe këqyrëm këtë prime, qa po... po unë luj Benit. Veç inshallah, anë. Unë jam këtu për me lujt. Okej, edhe unë jam këtu për me lujt. Tash unë që lëvizën Edhe unë luaj, loj. Mia Khalifa. Që ndodhin situatat rreth, afër meje, ta thujmë kështu, ajo është shumë në rregull. nuk Qysh ka- afër meje, s'po kuptoj. Ti që thoj që ti je mu dhe sherrit. Tash unë të kallzoj gjë, mos më pak janë unë, këto shumë situata s'kishin ndodhur, apo jo? A është fakt? Edo! A është ashtu pa jo? Zova që je me dikën. Zica! Na jena të folë shumë normal. Unë kom qefish me fol. Jo, jo, seriozisht, as nuk jena të folë për neve, heq, kur gjo. Nuk Unë jena kom të... qef me fol, me shpik. Unë kom qef qështu. Mirë ke bëhet, ti ban tonën. Është Mendimi jam. Normal. Ta ma puna. A kine mendim ti? Një, U jam në rregull. A, Nuk më intereson. E, unë veç po e kuptoj që problemi, unë po e kuptoj problemi ku është, ama ti e ke fillu lojën. unë e filloj e mbaroj. E filloj s'du me ti mos e mbaru mbaron, edhe me qaq. Me mos e mbaron. Këta ta garantoj unë i tash. Pse? Nuk e mbaron unë. Çfarë loje me ty? Asnjë lojë. Slow. Mia Khalifa. Kujdes mikrofonin. Që du me thënë? Kur Ço do? kjo? Ja, ti vetë ke thonë që e ke bërë lojën ti. I herë më ke thonë se kam lojë, tash thotë që e kam lojë. Nuk, kam, nuk Ku e kam qëndron e lojë, po vërteta, nëse unë e hapi lojë e mbylli. Po, po lojën e kam hapur unë. Po nëse nuk du, se mbylli. E kam hapur unë. Kur Po do ti e nuk e din mbylli, ku e kam kur hap. do e hapi. Se din ku e kam hap lojën. As ku e mbylli. Çfarë do me thënë? Gjithçka. Hajde jetë. Hajde. Jo, Për çfarë tha? jo, se u fol direkt, mos ma sill mu, Kam me cilë unë. mos ma sill O, mu Benito, mua unë- veten. Ha, Unë thjesht jam çka? me fatin këtë pjesë. Po, Mos jave ti mos më je me fat te, jo, se gjanat du të me ndodhë vetë, a kupton? që je me fat në këtë pjesë? Rrethonat, po thon, e situata du të me rrjedh vetë. Jo më organizu, si puna e çifteve. Ti e Toni nuk keni kimi i veni. Unë nuk e besoj. Unë të kam thonë, tu nuk ta besoj që ti ke pëlqim. Jo, bile për në fakt. Ma shumë nuk e besoj që ke pëlqim për mu se sa për atë. Që? Sa do që ti thu që unë të pëlqej, unë nuk e besoj, unë e besoj që ty të pëlqen ai. Po janë do gjona të ai që nuk të pëlqejnë hiq. Ama ti nuk mundesh me më thonë dje jena njohje, njohje jena çift tani e kënej, E çka? e për mami çka folshe me mu, sot thu po pra kam pëlqim për ty. Po, nesër thëm jo, Po bëni, mas nesër thëm kum pas, okej, mas që nesër thëm se di. okej, shumë në rregull. Njëjtë si kur ti që thu po, kur po gjelozoj, jo s'po gjelozoj, jo po gjelozoj. Ata për lojë, A? për lojë bën gjithçka. Edhe unë, Po për e di që ti lojë. bën për lojë. A që të nxjerrë tënë aty. Qa thu ti edhe une? A thu se ki për lojë, se kum për lojë Po as ti për unë? lojë ke pas për A e ki ti për lojë? Unë s'e di. Ha? As unë se ti. S'të ti, mo s'të me më hinë tron, këtë e ke. Ha? Nuk të me më hinë tron, mu. Në tru? Në në menjë, në krye. Pse? S'të la, s'e la kërkan këto. A, po dhe, e di. Ja më ke thonë mu mashtrus. Ti që më thonë mu kam pëlqim për ty, puthesh me tonë. Që? Më ke thonë mu manipulus e mashtrus. Që mas asaj bisede atje ti në Kom darkë. tregu që shka ndodhë puthja. S'ka lidhje. Kom tregu që mos ma përmend se po irritona. Jo, okej, s'du. Okej, s'ta përmend. Më fal. Ti din që s'du. Po Vetëm jam pa keq lidhje nuk me du me thonë ba se n'atë s'po du me pjesë. dalë në prime. Jo, kjo Po me ka ba. ndodhë, A di çka është ka problemi më ndodhë. këtu? Që unë ta them, alo nuk kam folur në hiç për këtë pjesë. Unë e kam me folur në fund. Ama ju keni fol, edhe situata është vetëm janë të mbledh informacionet e video, klipe, bisede, gjithçka. Normal. Ku të mi qesin klip. Kom pëlqim për ty të shkuta. Po pa imagjinoje. Amo, kjo lojë, do të pe kuptu që është lojë. Po di shumë mirë. Unë veç e Publiku kam lujt knaqet lojën. me këtë sanë. Unë veç e kam lujt lojën. Unë vetëm e kam lujt. Te i ke lujta? Ama di ç'kam ba qefi mu? Ti vetë se ke A di lujt. ç'kam ba qefi mu? Po Ti veç- vetë se ke lujt. A kam lujt unë? Toni, ku farë shikimi ma lëshoj. Pa kam lujt unë. A kam lujt unë? Se di, Si pas teje. se di, Ti a ke lujt? se di. Ha? Me pëlqimet. Ti s'ke pëlqim për mu. Jo, në fakt, prit. Ti As ke ti- pëlqim për mu. Kjo dihet. Edhe është okej. Kjo dihet? Po ti ki pëlqim për mu. Pëlqim si një që të pëlqej, s'do më thonë që Normal, ku me po, di çka. po. Edhe bile ma shumë se sa për tonin tash. Se ke ra vet. Në të luj. A di pse, se gjo, ajo gjon që ti është ajo që tërhjek më shumë. Që të ik, po më rënë që jetu mik. Jo, jo, në aspekt, gjithmonë figurativ. Mu, unë jam... Nejse. Po, çka? Ha, hajde, hajde, thuj, thuj, që të me thonë? Se kështu tonin tash. Mu më është këtë miken. Jo? Menon që më kap muti? Hmm? Menon që më kap? Çka? Ti the nuk e mikin, unë nuk është që jam ty të ik në atë aspekt që po menon ti, unë po thon në figu, në kuptimin figurativ, unë e këtu mrena, i kam kuptu disa gjana dhe kam vepru një mënyrë. Mënyra ka qenë shumë e thjeshtë, Toni të ka mrapa ty, Toni? Toni të vjen mrapa ty, se i pëlqen. Ti pak me ta po të pëlqen tjetër kush. E i tjetër kush i veç ka ecë. A, veç ka hec. Ka ecë përpara, dhe më thonë. Na Na, përpara ecim të tonë. okej. Po ai për shembull ka pëlqen për ty, po ti ke pëlqen për Po dy veta. kuptoj. Shumë po kuptoj. Po jo si të kuptoj. Ka ec, okej. No, ka o ti, Ka ec, është okej. Ka ec. mos marra komen. Suksesa. Çfarë suksesi? Mirë që po mi tregon bile. Çfarë suksesi? Ti vetëm the kam luj. Qa? Vetëm e the? Kush tha? Ti. Kam Qysh, tash ti loj? mos ma manipulo më situatën. Ti vetë the kam lojë, unë luaj, ti e dini që jeni në lojë, tash këtu më thu ka ec. Qa ka ec? Qa i të fol, ka ec kush? Ha? Ka. Unë vetëm të kam thonë, unë as di as nuk fola, vetëm për me bë me kuptu, unë di as nuk fola, ju e nisë më kap. Edhe kur t'jetë puna tjetër kon, mos as pa fol, më thonë, në shkon të toni tash me fol, ju kapën një 3 ditë rresht. Ti e din shumë mirë. Apo? S'kapna une. Ti që s'ka puqin si lëndrimi. Une veç mu kap s'kapna, une veç jepi adios dhe ciao. Besom që s'kam nerva. Momentin që e di çfarë femne jam, çfarë karakteri kam, për mu mjaftoni adios, adios ta boj. Nuk, sinqerisht e kam, nuk kam nerva me u merr me kësi tema. Po pra, po unë për ta s'kam Unë fol nesër shumë. me dal, Po unë për ta s'kam fol shumë, se s'kam dosht me të bë me nerva. mund është me fol çka don, Klodi. Tash më pra. Aty del loja e kujt e ka qenë. Ti me ka një me shumë, Aaaa, që, u, po e di ti ku do me thonë. Po ajo mençurit konvenon ty më nuk shumë se mu. është, nuk është lojë. Ajo mençurit konvenon Nuk ty më është shumë se mu. lojë, këqyrëm sy. Ha, fol. Sytë e mi mund është mi lexu. Po, ajo mençurit konvenon ty më shumë se mu. Lojë nuk ka. Ajo mençurit konvenon ty. Lojë nuk ka. Oj, Benit, mo, nuk po di çka me besu as unë. Betohem. Ah, jam e aftë për me përsitur. Okej. Je, je, që je aftë je, edhe që loj ke bo, ke bo, se këti ja ke ngull. Lagë! Po mre, e ke ngull djalit. E kom ngul vetën. A e ka ngull veten? Po edhe Eliona pak po provokon, ti ja ngull ati, po ba, unë si bo. A, ti në fund kime përfundu keq. Pse? Une, pse? Po mu s'ke ku mu kap. S'ke ku mu me mu kap mu. Mendoje, si mu kap. Oj, oj, oj. Sa dreq, a? Shumë dreq je. Veç po vjen inati që po thojnë ke dalë dje prej vetës, të ka qitë prej vetës. Unë e No, no. thjesht kom Ja, fol, kështu pa, vlla, ja, me ja. dalë prej vetës No, i bjen. Ta unë ta them që ta ti din që ta duhet mirë se që është nuk besoj që ke dalë prej vetes. Ke dalë prej vetes është të gjë, ama që ke rënë ndikim provokimit saj po. Edhe ti aty nuk ka dasht, nëse ti mendon që tash unë po ta them sinqerisht se jashtë për raporteve Mos që unë fol, kam veç me mos njërin me fol. tjetrën. Ti vet ke ra, nuk ka kanë dasht me ra. Mos fol. Nuk ka kanë dasht. Jo, më në flas, ti e din aty. O, në ty edhe buzën di me ta lexoj çik. Jo, është jo, ty krejt. valla, Tomë që problem. Ti din që se kam problem me fol, kështu që. Ani jo s'po duana, se veç pse po përzihet, se me këndë që po jam, Po prej nati, bre veç të ti po përzihet. heq, po heq ki me ditë. O lab, O, yes. o lab, a të ve? A qohem? Ta për shansë me fol. Ah, kuku, o Ed! A qysh analizojnë njerëz? Falë se tu ju dhnu dashuria. Mu? Jo, shumë, s'ka pse më u idhnu. Na jena ty folë për i bisedë që bile s'është as për neve. E di. E di, e di, po s'po du me prish punë san, kështu që... No, o ti mos e prish, unë punë të mija i ndreq i prishi vetë, s'kam nevojë për kërkan, këtu as kërkush nuk më i prish, as nuk më ndreq, ta garantoj. Oh, njëjtë edhe unë. Po pra, unë jam të thënë për bisedë. Vetë i ndreqi, veç i prishi. Ti nuk ama të kiron dikim provokimit, aty po. Sa ju ta tha shumë mirë, unë ta dishta. Që me të bënë nervoz sa do pak. Pak të ka bo. Mu nervoz nuk kam bon kërkush, unë e veç ja kallzoj njerit rrugën. Po s'dite me një rrugën që po ta japi, ki me pas loj prej sodit. Ti do me adhon rrugën asaj. Hmm? Ti do me adhon rrugën asaj. Me japi. Si tonit. Hmm? Qysh si tonit? Qysh si të fol, bre, sinqerisht fol normal. Po normal jam të fol Mos më fol me... Me qka? Me qka? Ja, unë me ty kam fol drejt për drejt. Unë ta kam thonë gjithmonë jo, mendimin tem. Ti me mu kur nuk fol drejt për drejt. Qysh jo gjithmonë kam fol drejt për drejt, 7 ditë kam thonë a ke guxim me fol. Çdo fjalë e ki me kthesa. Çfarë kthesat? Tash unë që mas mas muhabetit, unë që bre, u qartë njeri. Hmm? U qartë njeri. Edhe atë natën prime me mu u kap. Oj pëni, që të ba? Ma prishe shoqërinë me tonin? No way, asnjëherë. Më imagjino, unë veç po të kallzoj, po ta kallzoj ka i fjalë veç me të kallzu ku me dasht mune mu gjyt me shfrytzu. Ku, hajt? Që se kam bo. Hajt. O ju dy të parë, ti e luft jau qaj. Po, hajde, ku? Me Elionën, me pas dasht. Qa me Elionën? Luft. Me Bijen. Luft, me dasht. Me Albin, e kam pas mundësi me dasht. Mu me Albinën? Që po të tregoj diçka, Benita këtu se ka problem bashkë me kërkon mu kap. No, unë po të them. Besom. Oj, Ben, unë e di ata dhe të kam thonë ty prapë se prapë ti me di që je vajzë e mirë. Nuk e kam problem momentin që e njoh veten, i kam fjalët e mia, i kam parimet e mia, i kam mendimet e mia, unë s'e kam problem me kërkon mu kap. Ore, Beni, ti këtu mas pari, secili ban lojën e vet edhe kjo është diçka që nuk do të mu diskutu. E dyta, secili mundet me bë provokime ose mundet mos me bë. Secili mundet me reagu. Këtu secili është për veten. Normal. Kjo është gjoja më e rëndësishme që njerëz nuk do të me harru, mu thjesht po më vjen inat të gjona, që për shembull edhe çështja jote me tonin, ju e keni bë bisedë shtëpisë tash. Pse? Unë me që kam pas milion e Londrimin aty kam et. E ju se keni ditë, ti se ke ditë. Do gjona duhet me u majt një lloj mënyre. Unë këta po, po ta jap si mendim temin. E pse s'pi jap një mundësi? Ha? Pse s'pi jap një mundësi? Kujt? Elionës, mos i ka pëlqim për ty. Ku po ta? Qa? Ku po? Sinqerisht po kom qef, po kom qejf me dit. Që dhe? Ore, unë i di punët e mia këto. Po që dhe unë po, po ta sugjeroj jap ja. Okej. Merre si... Ku më jallon, Elion së ty? A? Ku më jallon? Unë nuk funksionoj me mundësia, unë çka do që du kapi. Po? Kështu që... Jam donë mu? Çka do që du, kapi. Lojën që lun ti, A, tash. kam thonë, unë e luj me dosht, 4 fish. Unë e 5 fish. Ani, nesja. A je? Po, ja. Hmm? Ti nuk e din, nes, mirë është. Ha? Që djali? Je si je? Që për çka? Për loja? Po dhe? Unë jam për lojë që s'jam. Okay. Unë jam për lojë tani, jam të lujt jam. Për fillim. E, e di. Po jo të lujt në atë aspekt që jam të llogarit. Thjesht improvizim, se unë jam vetvetja, ju pe shihni. Unë e di një sen që tash që kom shumë plane kundër, po... A kena një kundër meje? Ha? Kena një kundër meje? Qysh? A kena i plan kundër meje? Jo. S'kam unë plane për njerëzit që i du si njerëz. Si njerëz. Mm. Oj, Benit. Mm. Qka? Ka donë ma shumë, mua tonin. Ne? Ko ne donë ti ma shumë Elionën a mua? Oj, zot! Mbaroj biseda! Klodi!